Mendoj se ka një potencial për të qenë modeli më i mirë në Shqipëri. Can join to the hotel services for the restaurants, for the spa. Porti i Orikumit po bën jehon me hapësirat e përshtatshme varkë. Tirana Industrial Park ishte vendi më i përshtatshëm për kompaninë tonë të prodhimit. Historia kërkon gjithmonë ndikime të reja.